Përtreta akuzuarit të cilët janë në paraburgim nga 45 gjithsej të përfshirë në këtë sulm, rëndon akuza për sulm të mirë organizuar, plagosje e derit e vrasja e rështerit të policisë Kosovës Afrim Bunjaku. Prokurori i rastit, gjersa lexoi akt akuzën, tha se disa nga të dyshuarit kanë hyrë ilegalisht nga Serbia në Kosovë, madje me automjete të blinduara të mbushura me armë të rënda e municion. Kanë të duash të shkëpusin pjesën veriore të teritorit të Republikës Kosovës, respektivisht komunat e banuara me shumicë serbe, dhe këtë pjesë të teritorit ka bashkuar Republikës së Serbisë, me srasi rezultat i dhunës së përdorur ka vdekur zyrtari policor Afrim Bunjaku dhe është rrezikuar jeta e zyrtarëve të tjerë policor dhe popullatës civile. Megjithatë, Spasojevic dhe Tolić zgjodhën të mos deklarohen në këtë fazë derisa Maksimović nuk e pranoi fajsinë. Tani për tani nuk duhet të deklarohen vetë fajsisë. Në fazën e procesit ne jemi të sigurt. Në këtë fazë të procedurës nuk dëshiroj të deklarohen vetë për akuzës. I ndërur gjushtarë, në me vedishim që shumitë në këtë salë po më ndërë se jam i përfshirë në këtë vetë penale. Mi po unë deklaron se nuk jam fajtor dhe nuk kam lidhe me këtë aktakuzmë të cilën unë nga kohë. Kryetari i trupit gjykues Arben Hoti konstatoi se të pandehurit nuk e kanë pranuar fajsin, derisa njoftoi se të akuzuarit dhe mbrojtja e tyre kanë 30 ditë afat të paraqesin kundërshtimin e provave ose kërkesë për hudhje të akt akuzës. Pas seancës shërtuese, avokatët e të akuzuarve thanë se të akuzuarit kanë të drejtë të deklarohen të pafajshëm, ndërka që avokati i familjes Bunjaku tha se pret dënim të të gjithë të akuzuarve, pasi si pas ti ekzistojnë prova të pakundërshtueshme. Kam informacione që janë edhe shumë persona tjerë të përfshirë, a do të ngritet edhe një akt akuzë e re, apo do të zgjerohet kjo, kjo mbetet tash strategjinë e prokurorit, sidoqoftë hetimet për këtë rast në mënyrë të vrullshme dhe intenzive po vazhdojnë. Ndonë se ende nuk është bërë e ditur nëse do të gjykohen në mungese dhe 42 personat e akuzuar, kohë si pret që në çdo moment Serbia t'i dorëzojë në Kosovë.